Bregdeti i Lezhës tashmë është gati për të pritur pushuesit. Bashkia ka çelur zyrtarisht sezonin turistik përmes aktiviteteve promovuese dhe argëtuese. Me sloganin Pushon në Lezhë, janë promovuar resurset dhe bukuritë natyrore të Bregdetit, por edhe asetet historike, arkeologjike, etnografike dhe trashëgimia e pasur kulturore. I pranishëm ishte ministri i Turizmit dhe Mjedisit, Blendi Klosi, sipas të cilit vlerat turistike të Bregdetit të Lezhës janë të ralla, ndërsa vlerësoi punën e bërë nga pushteti vendor dhe operatorët turistik, duke kthyer këtë vend në një magji më vete. Shëgjini ka gjitha mundësit që të ketë një sezon 12 mujor, Lezhë pa dyshim afron turizëm 12 muajt vitit. Ne në këto anë kemi ardhur gjatë gjithë vitit dhe kjo besoj për gjithë shqiptarët e shqiptarisë. Në dy anë të bjeshkve vim për djelëm, për mrizin e zanave, për harmonim, vim për hotelet. Pra gjatë gjithë vitit ne gjejmë këtu mikpritje, gjejmë turizëm dhe prandaj them që ne gjithmonë më shumë dhe ta heqim datën e fillimit të sezonit. Në fjalën e tij përshëndetëse, kreu i Bashkisë së Lezhës Pierin Dreu evidentoi ndryshimet e bëra këtë vit në rrjetin infrastrukturor dhe turistik të Bregdetit, kundër të tjera veçoi pastërtinë e mjedisit, rregullin, qetësinë, por dhe angazhimin e të gjithë faktorëve për të siguruar një sezon të suksesshëm turistik. Tani është dita që të japim votë një sezoni turistik shëmbullor. Pas një vidi shumë vështirë, pandemie, ku në fakt, turizmi në Shëngjin nuk ishte në nivele të ulta për arsyen e ditur tashmo se janë shqiptarët e Kosovës që japim frymën turizmit në Shëngjin dhe për këtë me këtë rast gjeri rastin t'i falenderoj gjithë bashkëdhjetarët tanë për gjithë ato që bon vjetë dhe erdhen tu dhe bon Shëngjinin që të jetë me plot njerëz të jetë dinamik dhe të jetë një histori suksesi në menaxhimin e vjetshëm. Si vjet Bashkia e Lezhës ka bërë maksimumin e mundshëm, po jo gjithçka, për të siguruar një ambient të pastër, për të pasur disa rregulla që na duhen. Dhe në këtë rast gjithë rastin të falenderoj gjithë operatorët turistik për gjithë mirëkuptimin dhe bashkëpunimin që kanë treguar dhe tregojnë në vazhdim. Duke na përkra dhe duke qenë gjithmonë bashkëpunues në gjithë sipërmarrjet që ne kemi bërë kohët e fundit në Shëngjin. Me interes nga pushuesit dhe qytetarët të ndryshëm u ndoqë edhe panajiri artizanatit dhe kulinarisë. Në stendat e këtij panajiri, prodhuesit e ardhur nga të gjitha njësitë administrative të Lezhës kishin ekspozuar me kujdes produktet e tyre buqësore dhe të artizanatit, kostumet popullore të traditës e prodhimet të tjera artistike. Sezon të mrekullueshëm e parashikojnë, fal Zotit që na e largoi pak edhe pandeminë dhe kushtet e vështira që kishim. Dhe mendoj që si vjet do jetë edhe me këtë të mrekulli që është në Shëngjin dhe në gjithë Lezhën. Kjo pastërti, një mrekulli, një sistemim që nuk të shësyri gjëmë në gjërat këshia që ishim mësuar të shohim në këto 30 vite. Tani shohim ku do gjithë brim, pastërti, lulishte, mrekullina. Atëherë, këtë panajirë ne po prezentojmë prodhimet bio të fermës dhe agroturizmit të dritës, nga cilat nuk është asgjë që mund të blihet për shkakun nëpër dyqane, thjesht janë produkte që prodhojmë vetë nga zero deri në servirin pjatë. Më pas ceremonia çeljes së sezonit të ri turistik, vijoi me një koncert festiv ku interpretuan këngëtarë e instrumentistë të mirënjohur të skenës.